Besimtarët islam son të shënojnë natën e Isras dhe Miraxhit apo udhtimin horizontal që Zoti i amundsoi pejgamberit alayhis salam në një kohë të shkurtër disa sekondshe dhe udhëtimin e tij vertikal nga Kutsi për te 7 qijeve. Atë natë të madhe dhe të shenjtë, krenaria e njerëzimit do të shihte sekretet e botës së padukshme që s'mund të shihen nga syri i njerëzit, ku dhe Zoti u bëri obligim muslimanëve faljen e 5 kohëve të namazit. Në këtë udhtim për te qijeve, para syve të Muhamedit alayhis salam, u zhdukën të gjitha pengesat e botës fizike dhe të gjitha sekretet e qijeve dhe tokës dhe çdo gjë që është shfaqur në mënyrë të qartë dhe haptazi. Në pritje të natës së begative dhe mrekullive, muftinia e bashkisë fetare e islame në Gostivar bëri një organizim modest fetar në xhamin e Sahatit në Gostivar me çrast para besimtarve të tubuar. Zërat më të zgjedhur të promovimit të islamit në territorin ton kënduan Kur'an dhe Ilahie. Për rëndësinë e kësaj date të kalendarit islam, foli muftiu i muftinisë së Gostivarit Sabahudin Zendeli. Ai mes tjera shta se në këtë natë, krijuesi i kujton krijesat se pas vështirësisë vjen lehtësimi. Ndërkohë theksoi se nëse të gjitha obligimet që kanë të bëjnë me jetën e besimtarve, Muhamedit alayhis salam i u shfaqën në tokë, është namazi ai që i u shpall në Miraxh, duke e bërë këtë obligim si letër njoftim për besimtarin. Është një natë e dhuntive, është një natë e mirësive dhe urtësive të mëdha, por është një natë edhe e dhuratave të mëdhaja për besimtarin në përgjithësi. Është një natë kur besimtarit ja përkujton që ai të haron dëshpërimin, mërzin, por t'i kthehet rrugtimit dhe idealit të lartë për të cilën ai është i krijuar në këtë dynja. Është natë të cilën Allahu Gjellëshanuhu më të dashurin e tij dhe të besimtarve Muhammedin alayhi salam e dërgoi nga Qabja, nga Mesjidi Harami në Mesjidul Aqsa, pra në Kuds të Jerusalemit dhe nga aty e ngriti deri në Sidretul Munteha që ne e dim se është Miraxhi. Pejgamberi sallallahu alayhi wasallam, nëse të gjitha obligimet të cilat kanë të bëjnë me jetën e besimtarit në këtë dynja, ju shpallën në tokë, është ajo e cila është edhe shtylla e islamit, namazi, ajo e cila mban lidhjen dhe përforcon lidhjen e besimtarit me Allahun Gjellëshanuhu, është ki obligim i besimtarit, i muslimanit, që Allahu Gjellëshanuhu këtë e bëri për 5 kohë të namazit në Sidrej Munteha, pra në Miraç. Pra, është një natë me shumë urtësi dhe mirësi të mëdha për besimtarin. Këtë natë besimtari duhet që ta kalon dhe ta përkujton këtë rrugtim të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që edhe namazi i tij të jetë një miraç. Na qoftë për hajër nata e Isras dhe Miraxhit dhe inshallah Allahu xhalleshanuhu na mundson që të arrijmë muajin e bekuar të Ramazanit. Jam fjalët e krijuesit ato që i përcolli Muhamedi alayhi salam dhe ishte vendimi Allahut që ai të nderohej me udhëtimin horizontal Isran, që është një mrekulli në vekte, por mbi të gjitha edhe për atë vertikal, që është Miraxhi, i cili arrin deri tek caku ku përfundon dija e krijesave për të vazhduar mrekullie e krijuesit. Zoti i qijeve dhe i tokës e nderoi më të dashurin e tij me këto mrekulli në kohën që i vdiq bashkëshortja, që ishte mbështetësja më e madhe e tij. Dhe gjagja i ti, i cili ia kishte caktuar vete si mision që ta mbroj Muhamedin nga armiqtë e ti dhe armiqtë e islamit. Këtë natë, besimtarët islam e kujtojnë si realizim të premtimit hynor se pas vështirësis vjen lehtësimi.